Ministria e Re, Arsimit dhe Shkencës ka zhvilluar këtë të njëjtën të parin takim me stafin akademik e pedagog të Universitetit të Vlorës Ismail Qemali. Në qendër të këtij takimi ishte jo vetëm prezantimi. Ministria ka kërkuar distancimin e plotë të stafit akademik nga fushata zgjedhore, distancimin e tyre nga subjektet politike dhe integritet të lartë në ushtrimin e detyrës së tyre. Ju tashmë jeni njohur dhe e dini që ka ndodhur një pakt politik që është shumë i rëndësishëm dhe një vullnet politik për të ndërtuar një qeveri me model teknik në mënyrë që ne të kalojmë një situatë shumë të rëndësishme për vendin. Ju e dini që ne jemi në fushatën zgjedhore. Dhe pikërisht për ta bërë këtë fushatë me standardet në cilën ne kërkojmë të shkojmë, atëherë është ky vullnet politik që na ka sjell ne për të krijuar një institucion normal në një situatë të tillë. Një nga proceset që unë drejtoj është pikërisht ruajtja e institucioneve larg fushatës zgjedhore. Ruajtja në normalitet dhe në standardet që ne duam. Dhe jam i sigurt që gjithë secili nga ne e ka kuptuar që kjo po funksionon dhe është shumë mirë. Që ne nuk jemi të trysnuar dhe vazhdojmë të kemi punën aty ku jemi gjithë secili nga ne. Sigurisht universitetet kanë pavarësinë e tyre, ndryshe nga sistemi parauniversitar, por gjithë secili në pozicionin që është mban përgjegjësinë e tij për ta bërë sa më mirë punën. Njëkohësisht, unë ndoshta ndryshe nga ministrat e tjerë, kam dhe mbylljen e vitit shkollor. Krahas i procesi që unë udhëheq për të pasur një administrat, një institucion në shërbim të punës, unë kam dhe mbylljen e vitit shkollor. Dhe në këto momente, një prioritet është mbyllja e maturës shtetërore, që është një nga ciklet më të gjata në shkollimin e çdo fëmije. Të njëjtin qëndrim mbajti edhe rektori i Universitetit të Vlorës Roland Xhisi. Pra nuk është një takim, domethënë me një planifikim të qartë pune. Nuk është pra një, por është një vizitë normale e ministres së arsimit në ambientet e Universitetit Ismail Qemali dhe në kontakt me këto kategori që unë përmenda më lart. Një prej prioriteteve të Ministrisë së Arsimit është edhe zhvillimi korrekt i procesit të maturës shtetërore. Për këtë ka zhvilluar një takim edhe në drejtorinë rajonale të arsimit të Vlorës.